Ju përshëndes edhe unë Ertil. Atëre, ditën e sotme në fakt nuk kishte një mënyrë për sa i përket protestës, por ishte një mënyrë paralajmëruese dhe kërkuese. Si të thuash, Shoqata e Biznesit Mesëm dhe të Vogël e Shqipërisë nga Korça sot i është drejtuar ministrive të bujqësisë, ministrisë të ekonomisë nga ana tjetër edhe kryeministit Rama, që të marrin masa për sa i përket mosshitjes së produkteve të mollës. Ata kanë paralizuar këtë situatë me situatën e vitit 2019 ku fermerët e Korçës ndodheshin në të njëjtën gjendje. Pra, magazinat e tyre dhe frigoriferët e tyre ishin plot për plot me stokun e mollëve, ndërsa produkti jashtëm po tregtohej shumë herë më lirshëm në Shqipëri dhe po dëmtonte prodhuesin vendas. Ata sot kanë kërkuar nga ministri përkatëse dhe nga kryeministri Rama që të rrisi çmimin e referencës me 1 euro për produktet që vijnë kryesisht nga Serbia dhe nga Greqia, si një mënyrë kjo për të pasur një konkurrencë sa më të drejtë. Ata kanë kërkuar që ky lloj veprimi, pra rritja e referencës të kryhet sa më shpejt, pasi muaji tjetër mund të jetë fatal për prodhimin i cili mund të përfundojë në kanale si vitet e tjera nëse nuk do të merret kjo masë, si një mënyrë për të ndëryrë dhe për të rregulluar tregun. Në fakt, ata kanë paralajmëruar që kjo është një kërkesë në formën zyrtare, ata kanë dërguar dhe në mënyrë shkresore ditën e sotme pranë këtyre institucioneve. Ndërkohë kanë thënë që nëse nuk do të merren masa brenda këtyre ditëve, ata do të protestojnë deri bllokimin e rrugëve në disa zona të ndryshme, përfshirë këtu zonën e Maliqit, zonën e Devollit, edhe zonën e Korçës, që janë ndërprodhuesit më të mëdhej në qarkun e Korçës për sa i përket kulturës së mollës. Dihen që rreth 15.000 tonë moll janë sot stok në të gjithë qarkun e Korçës, kjo për shkak të produktit të importit i cili ka hyrë dhe po konkuron në mënyrë jo të drejtë këtë situatë. Dhe për këtë arsye, vetëm 20% e këtij produkti është të shitur, sidomos kur kemi të bëjmë edhe në kushtet që nuk ishin me një vit të mbarë prodhimi për shkak të rreshjeve të breshërit, të cilat e kanë dëmtuar masivisht kryesisht kulturën e mollës në zonën e Devollit. Për këtë arsye, sot biznesi i vogël dhe i mesëm ka ndalë në deklaratë për të bërë, si të thuash, një thirje për zgjidhjen e këtij ngërçi që po i çon fermerët drejt falimentit, ku edhe, si që thashtë edhe në fjellim, është një situatë përsëritur e barazveshme me vitin 2019, kur fermerët ishin në të njëtën gjëndje, por në atë kohë ndëryri në kohën e dur qeveria si regulator për vendosjen e referencës, e rritjes e referencës, ndërsa në këtë kohë ende nuk ka një reagim. Ata janë në pritje të reagimit brenda këtyre ditëve, në të kundërt protestat do të përhapen sipas paralajmërimit të tyre. Faleminderit Armand Brau, ndjekim së bashku edhe deklaratën e drejtuesve të biznesit të vogël. Faleminderit për raportimin. Ne si Shoqata e Biznesit të Vogël dhe i Mesëm i Shqipërisë kemi ardhur sot në Korçë në ndihmë të fermerëve dhe të grumbulluesve të mollës me kërkesën e tyre për të dërguar një kërkesë tre institucioneve të shtetit, Ministrisë së Bujqësisë, Ministrisë së Financave dhe përgjeni Kryeministrit, për problemet dhe shqetësimet që prekupon sot këtë lloj biznesi. Ministrisë e nderuar zonja ministër apo ministri i Financave, nisu nga kjo situatë problematike aktuale e tregu të mollës vendas në qarkun e Korçës, e cila ka mbetur e pashitur si tek fermerët, ashtu dhe tek pikat e grumbullimit në Korçë, kërkojmë ndërhyrjen tuaj në këtë situatë emergjente që ndodhet lidhur me mundësinë për të ndihmuar këtë sektor të rëndësishëm të qarkut Korçës. Qëllimi jon është real dhe i bazuar, pasi ndodhemi për një situatë ku vetëm ndërhyrja e shtetit shqiptar mund të zgjidhin mungesën e shitjes së mollëve të fermerëve të Korçës. Për këtë arsye i kërkojmë instantave ndërhyrjen tuaj lidhur me rritjen e çmimit të referencës së mollës të importit, rritjen e kontrollit të produktit të importit të mollës, analiza dhe cilësitë në dogana ku importohet, ashtu si dhe të bëhet me produktin ton gjatë eksportit në vendet e pritjes. Prodhimi i mollës është një prej kulturave me shumë peshë në qarkun e Korçit dhe investimin e kryer nga fermerët në prodhimin dhe magazinimin e mollës në frigoriferet kërkojnë shumë mund dhe investim. Rreziku i mosshitjes së mollës vendas për arsye të importit në sasi të konsiderueshme dhe jo konkurruese, për sa i përket shumë problematik që ne si fermeri kemi ngritur në çdo takim, po si falementimin e fermerëve, prodhimin e mollës
rrugës në qarkun e Korçës. Kështu që ju kërkojmë të rritni referencën për një afat të shkurtër të kohor nga 2 deri në 3 muaj, që të jetë i konsiderueshëm për rritjen dhe shitjen e këtij prodhimi. Me besim që shqetësimet e jon do të gjejnë vlerësim nga qeveria, ju lutem të ndryni sa më parë për zgjidhjen e kësaj situate.